Ti ndoja t'ju njihja me një lajm të minutës së fundit që lidhet me një person të humbur në fakt, janë familjarët të cilët kërkojnë të afërmin e tyre, i cili prej disa ditësh nuk është kthyer në shtëpi, është Flamura Bazi 62 vjeç, e shikoni në këtë foto, është larguar nga shtëpia më 14 gusht në orën 22, është banues në Golem të Durrësit dhe vuan nga Alzheimer i tipit demenc. Nuk komunikon, por përgjigjet vetëm me fjalët po ose jo. Dorën e djathtë ka të paralizuar, e mban poshtë gjoksit gjithmonë. Të afërmit publikojnë këtë video ku Flamuri, e pat pak çast më parë, është parë për herë të fundit i veshur me një bluzë ngjyrë të çelët, me pantallona të shkurtra dhe me kapele. Ata kërkojnë ndihmën e kujtdo që e ka parë të njoftojnë në numrin e celularit 067 54 43 097. E përsëris numrin 067 54 43 097.